Pastinaku, i provuar si afrodiziak, mbron zemrën dhe mëlçinë, por ul edhe presionin e gjakut. Nëse jeni duke gatuar sup ose çorb, sigurohuni që në to të ketë gjithmonë pastinak. Kjo bim dyvjeçare është shumë e vlefshme, por e përdorur në mënyrë të pamjaftueshme. Kjo perime ngjyrë të bardhmet është shumë e dobishme për shëndetin. E pasur me vajra eterike, minerale, fibra dhe vitamina të tilla si B, C, edhe pse ngatërohet shpesh me majdanozin, është krejt e ndryshme dhe ka një numër të vetive të dobishme. Konsumimi i saj është i rëndësishëm për mbrojtjen e funksionimit të duhur të sistemit nervor, meqense përmban sasi të mëdha të vitaminës B3. Pastinaku ka veprim të fuqishëm antireumatik dhe antitoksik. Hap apetitin, ndërsa për shkak të përmbajtjes së lartë të fibrave, ndihmon punën e zorve dhe ndikon pozitivisht në tretje. Për shkak se stimulon urinimin, përdoret gjithashtu për të trajtuar gurët në veshka. Ai gjithashtu përmban substancë aktive, pastinacin, e cila vepron kundër ngërçeve dhe zgjeron enët e gjakut, gjë që ul presionin e gjakut. Pastinaku është një nga burimet më të mira bimore të kaliumit, një agent i mirë parandalues për sëmundjet kardiovaskulare dhe mbron shëndetin e mushkrive, mëlçisë dhe veshkave. Kjo rënjë mjekuese është jashtëzakonisht e pasur me minerale. Është e pasur me magnez, bakër, squfur, hekur dhe ka fare pak natrium, kështu që është një nga ushqimet e vlefshme dietike. Në mjekësinë popullore, pastinaku klasifikohet si perime që ka veti afrodiziake. Më së shumti përdoret rënja, e cila shtohet në supa dhe gjellra të zjera në të njëjtën mënyrë si karrota, ndërsa gjethet mund të përdoren ashtu si edhe gjethet e majdanozit. Mbajeni në frigorifer në një qese plastike nga e cila më parë keni hequr ajrin. Recetë: grijeni pastinakun, pastaj hidhni 2 lug me 2 goda ujë të vluar. Mbulojeni dhe pas 20 minutash kullojeni. Pihet 3 herë në ditë për 20 ditë.